ka një lloj perceptimi. Ndërsa po vija sot në mëngjes këtu, po shikoja në rrjetet sociale të njerëzve që miqve tan, kushërinve tan, të afërmëve, që janë kritik në jetën e përditshme ndaj qeverisë Rama. Kritik për shumë gjëra, të cilat në jetën e përditshme ata kanë probleme. Por skenari që ka zgjedhur Edi Rama për t'u drejtuar shqiptarëve, ata pash në statuset e tyre një ndryshim i cili kishte të bënte që ai madi hallin kur i kujton vuajtjet, mi një vuajtjet mua. Ashtu si në Athinë edhe atje përmendi, që ka ndodhur pjesa më emocionuese, se duhet të themi, një dokumentar ku tregonte që duke nisur që nga eksodi i viteve 90 kur ata kishin ardhur me anire, më pas me gomone, ku shumë shqiptar kanë qenë bashkë me familje, mund kanë humbur edhe familjarët e tyre gjatë këtij udhëtimi të vështirë nëpërmjet detit me gomone, dhe kjo qasje e tyre që kryeministri i Shqipërisë Madi Halli për ta është mjaftueshme dhe është e çuditshme, ndërsa për mua apo për të gjithë kolektivin si gazetar dhe për zotin Rama së bashku me të gjithë eksponentët është një ditë pune, për ata është një ditë ndryshon. Dhe kjo pastaj ka edhe të tjerë që kërkojnë të drejtat e tyre, siç ju përmendët pak më herë që kishte edhe nga ata që protestuan. Çfarë ishin ata, Fiorella? Ka një ndryshim nga vitet e tjera, ose këtu në Shqipëri ku kemi parë protesta të opozitës kundrejt mazhorancës, atje në Itali ka grupe të cilat kërkojnë votën për të votuar në 2025-ën, votën e diasporës, dhe janë një grup i organizuar dhe madje kanë dhe në rrjetet sociale dua të votojnë në 2025-ën, ishin këtu ata të shoqërisë civile, të cilët ishin në parlament, vetëm pak jam më parë, të cilët protestuan me të njëjtën banderolë, madje mos i klasifikojmë si diversant. Jo, janë ata kërkojnë të drejtat e tyre, kërkojnë një të drejtë të cilën kushtetuta ja një, por politika nuk ja vënë në zbatim për ta bërë realitet. Dhe edhe përpara se të hynin në sallën në Pallatin e Sporteve, ata kishin vendosur një banderol përpara se të zoti Rama të mbërrinte tek Pallati i Sporteve, ku kërkojnë të drejtat. Madje në momentin që zoti Rama po fliste dhe kishte një ironi ditë në djeshme në fjalimin e tij, ku përmendte, thonte që në Itali jetojnë rreth 700.000 shqiptar, 1/3 atyre janë me pasaportë dhe kanë të drejtë vote. Por qeveria e tij, që është prej tashmë 11 vitesh në pushtet, ka shumicën në parlament, nuk ja bën të mundur votën e për të votuar nga aty ku është për të zgjedhur politikanë shqiptar në një vend ku remitancat e emigranteve përmbajnë një bazë të mirë të ekonomisë shqiptare.